publikun Tiranës. Tirana e mbylli vitin kalendarik 2022 me një titull të fituar dhe Superkupën të fituar ndaj Vllaznisë. E gjithë rrugëtimi deri më tani për Patrick Robson ka qenë pozitiv. Pas kohës që u desh të ambientoj, ai është bërë pjesë rëndësishme e mekanizmit sulmues të Tiranës që nga fillimi i këtij sezoni. Në një intervistë për Oversport, braziliani tregon edhe se si ka qenë ky vit në skuadrën Bardhë Blu, ndjesinë në ekip, raportet me lojtarët e tjerë dhe ushqimin që ka provuar këtu në Shqipëri. Jam ndier shumë mirë këtë vit tek Tirana. Jam ndier komod dhe më kanë pritur të gjithë shumë mirë. E vetmja gjë që shpresoj është që të vijojmë edhe vitin tjetër të bëjmë sa më mirë për këtë skuadër, për të fituar trofe të tjerë. Këtu jemi të gjithë miq, kalojmë kohë të gjithë bashkë dhe ndihemi mirë me njëri tjetrin. Nuk veçoj askënd si shokun më të mirë, pasi jemi të gjithë shumë miq. Sa i përket ushqimit, është ndryshe nga ai që jam mësuar në Brazil. Mund të veçoj vetëm pastat, që më pëlqejnë shumë. Eu gosto de spaghetti carbonara. Shpesh në skuadrën kampione në fuqi, humbjet përjetohen shumë dhe fakti që është skuadra rekordmene bën presionin të jetë më i madh për të fituar çdo ndeshje dhe çdo trofe. Por braziliani 24-vjeçar tregon se si është përjetimi nga brenda ekipit dhe si janë raportet mes lojtarëve dhe grupit. Si ganha un ganha todos. Te Tirana ndihemi si në një familje. Kështu nëse fitojmë, fitojmë të gjithë dhe nëse humbim, humbim të gjithë dhe jemi të gjithë fajtor. Prej disa muajsh në Shqipëri dhe pas 15 ndeshjesh që ka zhvilluar mes kampionatit, kupës dhe finales së Superkupës, Patrick zgjedh edhe mbrojtjen më të fortë me të cilën është përballur në vendin tonë. A mia defesa do Tirana ju më. Mbrojtja e Tiranës është më e fortë. Vuaj shumë gjatë gjithë javës në stërvitje. Ashtu siç edhe sulmi më i mirë është sulmi që ka Tirana. Është e vështirë të them se kush është më i mirë mes Hasanit dhe Xhixhës. E them me bindje se me të dy ndihem shumë mirë. Xhixha ka shënuar shumë gola, por edhe Hasani është një sulmues shumë i mirë. E vështirë që t'i ndaj edhe për shkak se janë lojtarë me karakteristika të ndryshme. Në fund një urim dhe një objektiv personal që Patrick ka për vitin 2023 dhe gjysmën e dytë të këtij sezoni. Meu objetivo për prossimo ano e a gente. Uroj që të jetë një vit i rëndësishëm për të gjithë, me sa më shumë suksese. Uroj që Tirana të dalë sërish kampione. Personalisht shpresoj të shënoj sa më shumë gola. Nëse do të ishte e mundur, do të kisha dëshirë të shënoja më shumë se sa 10 gola. Ah, eu quero marcar mais de 10, se possível. Deri më tani, Patrick Robson ka shënuar 3 gola në kampionat dhe një në finalen e Superkupës ndaj Vllaznisë.